Propozimi i projekt ligjit të qeverisë për dekriminalizimin ka shkaktuar debate në Komisionin e Posaçëm për dekriminalizimin. Demokratët thanë se Kuvendi ka mandatuar këtë komision për një ligj të posaçëm, ndërsa socialistët mendojnë se projekti i ekzekutivit mundëson dekriminalizimin. Në këtë pikë, palët, në përpjekje për të gjetur shkaktarin e bllokimit të këtij procesi, nuk e diskutuan draftin e opozitës. S'kemi më diskutim, sepse është bërë qesharake, u mblok komisioni, s'prodhon gjë. Ky nuk është komisioni vetëm që s'prodhon gjë. Komision bipartizan që s'prodhon gjë. Qeveria sot ka dhënë shembullin më të mirë që në këtë vend gjërat duhen bërë dhe duhen çuar përpara. Se po pritet ju këtu zbat asgjë. Bie ndesh me faktin që Këshilli i Ministrave është duke bërë diçka të cilën Parlamenti me vendim e ka marrë dhe ka përcaktuar për këtë komision. Ju jeni përfaqësues të mashtrancës. Besoj që dhe juve zoti Balla do të bëni propozimet në seancën e ardhshme. Në këto kushte komisioni përveç diskutimeve procedurale nuk mori në shqyrtim asnjë propozim, por deputeti Spartak Braho komentoi dhe propozimin e demokratëve për sa i përket testit të drogës së zyrtarëve të lartë. Për sa i përket ligjit për dekriminalizimin, dhe parim edhe unë jam plotësisht në atë formulim. Bile, kur të vijë rralla që ta diskutojmë nën për nën, unë do shtoj dispozita që ky ligj të bëhet akoma më i fortë. Keni lënë sa gjëra pa thënë. Nuk është gjë ajo të bëjmë testet e drogës. Edhe doni, hajta vëmë. Ka shumë që kanë përdorur drogën, jo vetëm nga ju, po dhe nga ne. Për amendimet kushtetuese, debati u fokusua në hapësirat që ka Kuvendi për këto ndryshime. Maxhiranca njoftoi se këtë të enjte depoziton në Këshillin e Legjislacionit amendimet e saj.